Vrasja e 25 vjeçarit Klodia Rasha nga një efektiv i policisë ka sjellë një val protestash në mbar vendin. Edhe në Durrës, pas ditën e së mërkurës, të rinjtë kanë zgjedhur të protestojnë përpara godinës së prokurisë së rrethit. Ata kanë ndezur qirin në ndërim të Klodia Rashës. Me pankarta në duar dhe thirrjet "Unë jam Klodiani", të rinjtë kërkuan drejtësi dhe në të njëjtën kohë dorëheqjen e ministrit të Brendshëm Sandor Leshaj dhe drejtorit të policisë së shtetit Ardi Veliu. Unë mbi jetën Klodiani, po mund të isha unë, mund të ishte gjithkush nga ne, ai që mund kishte unë për jetën. Nuk e di sa vlen jeta në Shqipëri. Kjo është një pyetje që duhet t'i japi zgjidhje kushdo që jeton në Shqipëri, kushdo nga shoqëria. A vlen jeta e shqiptarit sa një gjop për të mbrojtur jetën nga koronavirusi? Nuk ka kohë që të heshtim, sepse të heshtim jemi bashkëpunëtor me krimin. Ne kemi dy kërkesa. E para, kërkojmë drejtësi për Klodianin, duhet bëhen hetime të rregullta nga prokuroria, prandaj jemi këtu dhe përballë prokurorisë. Dhe së dyti kemi një kërkesë ndaj ministrisë. Kërkojmë dorëheqjen e ministrit Leshaj edhe dorëheqjen e drejtorit të përgjithshëm policisë Ardi Veliu. Kërkojmë drejtësi, kërkojmë që të hetohet ngjarja dhe të dënohen fajtorët, kërkojmë dorëheqjet e drejtuesve përkatës, ministrit Leshaj, drejtorit të përgjithshëm policisë, kërkojmë drejtësi në këtë vend. Durrësi është dëmtuar shumë më tepër se qytetet e tjera. Kemi patur 51 viktima për sa i përket tërmetit dhe prapë nuk kemi asnjë fajtor. Kështu që ka marrë fund koha ku nuk ka drejtësi në këtë vend. Ka ardhur koha që të ketë drejtësi dhe të drejtësia të vendoset vendin e tij. Nuk mund të ndryshojmë Bashkimin Evropian, vetëm nëse vendosim disa standarde drejtësie dhe pasërtie me njëri tjetrin. Kushtimet më sinqerta për familjen e djalit Klodianit, sepse ajo është pjesa më delikate dhe ajo po vuan më shumë se gjithë tjerët. Si çdo i ri, ndjehem shumë i ndinjuar për atë që ndodhi mbrëmjen e 8 dhjetorit në Tiranë, sepse supozoj të ishte dita e rinisë, supozoj që mos kishte ndonjë problem serioz për dikë që ka dalë në orën 11 natës për të pinë një kafe dhe ekzekutohet nga policia me dy pluma pas shpine. Nuk e di ça justifikimi kanë nxjerr, por që aty mund të ishte gjithsesi nga ne, mund të isha unë, mund të ishin fëmijët e gjithkujt në atë mbrëmje. Jemi mbledhur për t'ju treguar që ne nuk dorim me gojë mbyllur para kësaj padrejtësie, sepse policia po keq përdoret për të kryer krime. Nuk po bëhet fjalë më për shkatrime ndërtesash teatri apo institucionesh, apo gjendrash historike, por bëhet fjalë për jetë njerëzish. Këta po vrasin të ardhmen e këtij vendi, po vrasin rinin, po vrasin të rinjt. Më pas, protesta pajtësore u zhvendos përpara komisariatit të policisë, ku të rinjt kanë përsëritur kërkesën e tyre, drejtësi për këtë krim shtetëror. Ndërkohë, paraditën e sotme, drejtoria vendore e policisë Durrës ka bërë me dije se ka proceduar penalisht kreun e forumit rinor të Partisë Demokratike Durrës Artion Barjamaj dhe studentin e Universitetit Aleksandër Mosiu, Shoqëri Myrtollari, si organizator të protestës për veprën penale, organizimi dhe pjesëmarrja në grumbullime dhe manifestime të paligjshme. Materialet i kanë kaluar prokurorisë së rrethit gjyqësor Durrës për veprime të mëtejshme.